ju përgëzoj. Faleminderit shumë. Për këtë punë të shkëlqyer. Urime, bukur. Por do doja të kishit dhe një stand të zezë ku të vendoseshin personalitetet antikomtare të tipit Enver Hoxha dhe Edi Rams si vllaut të Vučićit, që i thot ky për tall kosovar, sepse historinë tani ne duhet ta shohim siç është në të gjithë drejthijet e saj. Faleminderit shumë për punën që keni bërë dhe për instruksionet.